Prej sot, taksa bulgare rrit çmimin e gazit rus në Maqedoninë e Veriut për 10 euro. Protestojnë sërish pensionistët, nisen nga ambasada amerikane përfundoi në qeveri, kërkojnë rritje të pensioneve për 5.000 denar. Lidhja Europiane për ndryshim pyet se sa vjet burg ja ka fal Aljameti Nikola Gruevskit me ndryshimin e kodit penal. njësive të shtëpive në Gaza u dëmtuan nga sulmet izraelite. Shikues të nderuar, përshëndetje. Përveç ndryshimeve kushtetuese, një çështje tjetër që i prek drejt për drejt të qytetarët e Maqedonisë së Veriut është edhe vendimi i marrë në Bullgari për vendosjen e taksës shtesë prej 10 eurove për megawatt orë për energjinë që tranzitohet nëpër këtë vend. Kjo ka bërë që nga sot të shtrejtohet çmimi i gazit në vend. Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi tha se Maqedonia e Veriut pothuajse tërësisht furnizohet me gaz rus sepse ka vetëm një gaz sjellës të ndërtuar që lidhet me Bullgarinë. Ministri Ekonomis Kreshnik Bekteshi ka për të ditur se gazi rus nga sot në Maqedoninë të Veriut është më i shtrejt për shkak të vendimit të Bullgarisë për vendosjen e taksës shtesë prej 10 eurove për megawatt orë për energjinë që tranzitohet në për këtë vend. A i tha se vendi është pothuajse tërsisht i furnizuar me gaz rus, sepse ka vetëm një gazjellës të ndërtuar që lidhet me Bullgarinë dhe aktualisht është me kapacitet të kufizuar. Furnizuesi i cili ka kontratë direkte me Gazprom filloi të rrisë çmimet me 10 euro duke inkorporuar taksën e vendosur në Bullgari. Kemi dy furnizues të tillë në vend, njëri është e firmë si motore Tetos dhe tjetra është një kompani në Maqedoninë e Veriut që përdor tërësisht gazin rus, ata tashmë po bën një konkurruese në tregun maqedonase duke furnizuar gaz natyror rus. Lidhur me pakon e re të masave kundër krizës, Bekteshi tha se mund të pritet në mes ose në fund të javës ardhshme. Shpenzimet e jetesës në tetor të vitit 2023, krahasuar me të njëjtin muaj të vitit të kaluar, janë rritur për 3.5%, ndërsa çmimet e shitjes me pakicë për 3.4%. Krahasuar me shtatorin e këtij viti, shpenzimet e jetesës janë ulur për 1.5% dhe çmimet e shitjes me pakicë për 0.6%, njoftoi Enti Shtetror i Statistikave. Rritje e indeksit të shpenzimeve të jetesës në tetor të vitit 2023 krahasuar me muajin paraardhës është vërejtur te sheqeri, reçeli, mjalti, çokolada dhe produktet e ëmbëlsirave me 2.4%, produktet ushqimore që nuk përmenden diku tjetër me 1.8%, peshku dhe prodhimet e detit me 1.2%, kafeja, çaji dhe kakao me 0.4%. Qindra pensionistë sot e shprehën revoltën e tyre me anë të një marshi protestuese që nisi nga ambasada e SBA-s në Shkup dhe përfundoi para qeverisë. Pensionistët kërkojnë rritjen e pensioneve për 5.000 denar, si dhe rritje lineare të pensioneve për 5.000 denar dhe pensioni minimal prej 18.000 denar. Pensionistët nga të gjitha anët e vendit u mblodhën sot në protestën e tretë të madhe në Shkup, duke kërkuar që autoritetet të dëgjojnë kërkesën e tyre për pensione më të larta. Rritje lineare të pensioneve për 5.000 denar dhe pension minimal prej 18.000 denarëve janë dy kërkesat kryesore që ata i bën nga protesta e sotme. Marshi protestues filloi nga ambasada amerikane dhe përfundoi para ndërtesës së qeverisë. Pensionistët thanë se edhe pas 3 muajsh protest ende nuk kanë asnjë përgjigje nga qeveria dhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale lidhur me kërkesat e tyre. Ne pensionerit e sakëm da në pomenam dhe ka... Nëse plotëson dy kërkesat e para për rritje linare dhe pensionin minimal, do të jemi të kënaqur dhe do të ndalojmë protestat, por nëse nuk gjej mirë kuptim nga qeveria, do të vazhdojmë më radikalisht. Kjo proteste e tretë është pasore dhe pa asnjë problem, por më vonë do të mlidhe trupi koordinues nga të gjitha qytetet dhe do të merremi vesh se çfarë të bëjmë më pas. Ugrinovski thot se kërkesa për pranimi është dorëzuar kryeministrit Dimitar Kovacevskit dhe presidentit Stevo Pendarovski, por asnjëri prej tyre nuk ka përgjigje për takim të mundshëm.
Është sigur mos të kemi president. Presidenti Stevo Pendarovski në këto 3 muaj nuk e ka përmendur fjalën pensionist, edhe pse prej 5 tetorit kemi bërë kërkesë për pranim për t'i treguar golgotën ton, që ai të njihet me problemet tona si president dhe të intervenojë në qeveri, por ai heshti edhe ndaj kërkesave tona. Protesta e sotme e pensionistëve është protesta e tretë e madhe që ata kanë bërë në kryeqytet pas periudhës së kaluar kur ata protestuan në qytetet e tyre duke shprehur pakënaqësi nga përqindja e rritjes së pensioneve. Partitë opozitare shqiptare të bashkuara në lidhjen europiane për ndryshim theksojnë se BDI është duke lëbuar për ta shpëtuar ish-kryeministrin Gruevski dhe bashkëpunëtorët e tij nga ndjekja penale. Partitë shqiptare shtrojnë pyetjen retorike se sa vjet burg ja ka fal Ameti Gruevskit me ndryshimin e kodit penal dhe sa paratë qytetarve janë vjedhur me kryerjen e këtyre veprave penale për të cilat të sot Gruevski po lirohet. Në anën tjetër, kryeministri Dimitar Kovacevski thotë se ish-kryeministri Gruevski duhet të kthehet në vend dhe të përballet me organet e drejtësisë. Vazhdojnë përplaset në mes opozitës dhe pozitës për ish-kryeministrin Nikola Gruevski. Nga tre parti shqiptare opozitare të bashkuara në lidhen evropiane për ndryshim, deklarojnë se ndryshimet në kodin penal janë bërë vetëm në shërbim të Gruevskit, Mjalkovit, Jankulovskës dhe elementeve tjerë të ish-pushtetit. Fatmir Sabriu nga Lëvizja Besa, i cili ka folur në emër të lidhës evropiane, theksoi se qytetarët nuk meritojnë të zgjohen çdo ditë, duke lexuar se sot u lirua nga kjo lëndë Gruevski dhe se sot u lirua nga lënda tjetër Mjalkovi. Sabriu tha se qytetarët e këtë dhuratë kanë nga BDI dhe Ali Ahmeti. Ndërkaq, ai tha se qytetarët do të vazhdojnë të dëgjojnë edhe për lëndët e tjera si TNT, Tanku, Titanic, Trajektoria, Talir, Thesari, Target, Fortesa, që po bien në ujë një nga një çdo ditë e me radhë. Besa, për neve nuk është çudi që dashuria e Ahmetit për Gruevskin është e madhe. Këtë e kemi kuptuar qysh moti dhe e kemi vërtetuar teksa veta i deklaronte se Gruevski nuk është i keq, por të tillë ka paraqitur propaganda mediatike. Mirë po duam që këtë dashuri të Ahmetit të përkthejmë në parametra më të saktë. Pra duam të dim, sa vite burg ja ka fal Ahmeti Gruevskit me ndryshimin e kodit penal? Sa aparate të qytetarëve janë vjedhur me kryerjen e këtyre veprave penale për të cilët sot Nikola Gruevski po lirohet nga aktakuzat e të cilët nuk ka për t'i kthyer kur tek qytetarët? Në lidhe me Gruevskin ka folur edhe kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski, i cili deklaroi se ish-kryeministri Gruevski duhet të kthehet në vend dhe të përballet me organet e drejtësisë. Kthimi i Gruevskit është temë deplasuar, ndaj tij ka flet arrestim ndërkombëtar dhe ai duhet të kthehet në Maqedoni që të përballet me organet e drejtësisë. Kryeministri Kovacevski mohoi se ka pasur ndonjë komunikim me paraardhësin e tij Zoran Zaev në lidhje me kthimin e ish-kryeministrit në vend, pasi mëngjesin e sotëm në një pjesë të mediave u raportua se Zaev kërcënoi kryesinë e LSDM-s se do të shkonte kundër tyre nëse vazhdon të bashkëpunojë me BDI-n në përpjekjet e tyre për kthimin e Gruevskit. Për hartën e Shqipërisë etnike në Muzeun e Luftëtarëve të UÇK-s në Sopot, ka folur sot kryeministri Dimitar Kovacevski. Kovacevski tha se e rëndësishme është vetëm harta me vendet antare të NATO-s dhe së shpejti, edhe harta me Evropën e Bashkuar. Në anën tjetër, kryetari vëmëror të DPM-s Kristian Mickovski tha se BDI-ja dhe Ali Ahmeti për të mbrojtur krimin po mundohen të defokusojnë opinionin me mesazhe të tilla nacionaliste. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski sot ka folur për hartën e Shqipërisë së Madhe në Muzeun e Luftëtarëve të UÇK-s në Sopot, duke theksuar se është vendosur 145 vjet me vonesë dhe se si kjo hartë ka në të gjitha vendet e Ballkanit. Kovacevski tha se më e rëndësishmja për ne është vetëm harta me vendet antare të NATO-s dhe së shpejti edhe harta me Evropën e Bashkuar. Besoj se kjo që kemi sot si shoqëri nuk i bën as pak të rëndësishme harta të tilla, sepse pas vitit 2001 dhe pas hyrjes në NATO, ne në vendin ton kemi harta të tjera që janë të rëndësishme. Kjo është harta e vendeve antare të NATO-s dhe me fillimin e negociatave me BE-n, harta që do të kemi ne dhe shpresoj se do ta ketë i gjithë Ballkani Perëndimor, është harta e Evropës së Bashkuar. Gjithçka tjetër është 145 vjet me vonesë.
Kovacevski shtoi se karakteristik e këtij rasti, është se është pronë private. Nëse do të ishte shoqërore, atëherë du të jepet leje nga komuna, ndërsa komuna e Kumanovës nuk ka informacion për këtë. Reagim për hartën e Shqipërisë së Madhe, në hapjen e së cilës këtë fundjavë mori pjesë edhe kryesia e BDI-s, ka bërë edhe kryetari i VMRO-DPMNE-s, Hristian Mickoski. Ai tha se BDI-ja dhe Ali Ahmeti për të mbrojtur krimin që po e bëjnë dhe eksodin që po ndodh, po mundohen të defokusohen me mesazhe të tilla nacionaliste dhe shoviniste. Përndryshe shkaki debateve dhe reagimeve ndër etnike, ka qenë vizita e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Tetovë dhe Çair në muajin gusht të këtij viti. Gjatë vizitës në Tetovë u organizua një manifestim në të cilën u valvit një flamur me hartën e Shqipërisë së Madhe dhe është intonuar vetë himni kombëtar dhe jo himni shtetëror i Maqedonisë së Veriut, e as nuk është shfaqur flamuri shtetëror. Brenda një jave, policia ka arrestuar 60 persona pasi kanë kryer vepra të ndryshme penale. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski tha se nga 30 tetor deri më 5 nëntor janë lëshuar 3452 urdhër pagesa penale për kundërvajtje të kryera në trafik. Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski lavdërohet me dikasterin që ai drejton. I pari policisë në profilin e tij në Facebook thotë se vetëm për një javë, pra në periudhën prej 30 tetorit deri më 5 nëntor të këtij viti, janë arrestuar mbi 60 persona për arsye të ndryshme, sikurse për tregti të paligjshme të drogës, kontraband, vjedhje të rënd, vjedhës të drunjeve, persona të kërkuar me urdhër arrest dhe persona për organizimin e lojrave të fatit pa licencë. Pas masave të marra nga sektorët e punëve të mbrendshme në të gjithë vendin, si dhe njësia lëvizëse për sigurinë në qarkullimin rrugor, janë lëshuar 3452 urdhër pagesa penale për kundërvajtje të kryera në trafik, si dhe janë kryer 13 aktivitete parandaluese me temat e parandalimit të tregtis me drog, dhuna mes bashkëmoshatarëve dhe siguria në shkolla, siguria në trafik. Ministri Spasovski theksoi se në periudhën në fjali janë ndërmarrë masa të shtuara operative dhe aktivitete parandaluese me qëllim të rritjes së sigurisë së qytetarëve. Ai informon se do të vazhdojnë të punojnë në mënyrë transparente dhe të përgjeshme. Vazhdojmë me lajmet e rajonit. 50% e njësive të shtëpive në gjithë Gazën u dëmtuar nga sulmet izraelite, ndërsa 70% e banorëve të Gazës janë zhvendosur me forcë nga shtëpitë e tyre, ndërsa vazhdojnë sulmet izraelite. Ndërkohë, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se Izraeli është i hapur për pauza të shkurtra humanitare, por hodhi poshtë edhe një herë thirrjet në rritje për një armpushim në Gaza. Autoritetet në Gaza njoftuan se 70% e banorëve të Gazës janë zhvendosur me forcë nga shtëpitë e tyre, për shkak të sulmeve të vazhdueshme izraelite. Sipas shifrave të fundit, popullsia e Gazës vlerësohet në 2.3 milion. Zyre medjave qeverisë në Gaza njoftoi se 50% e njësive të shtëpive në gjithë Gazën u dëmtuan nga sulmet izraelite dhe 10% e njësive të shtëpive ose u shkatruan plotësisht ose u bën të pabanueshme. Në deklarat gjithashtu thuhet se gjysme spitaleve dhe 62% e qendrave të kujdesi shëndesor në Gaza janë jashtë shërbimit. Deklarata vurin në dukje se ushtria izraelite ka hedhur rreth 30.000 ton eksploziv në Gaza që nga 7 tetori. Të paktën 10.022 palestines, duke përfshirë 4.104 fëmijë dhe 2.641 gra, janë vrarë në bombardimet izraelite në rrimin e Gazës. Organizata botërore e shëndetësisë njoftoi sot se mesatarisht rreth 160 fëmijë po vriten çdo ditë në Gaza. Zyrtari i OBSH-s Christian Lindmayer e përsëriti nevojën urgjente për një pauzë humanitare për të lehtësuar vuajtjen e palestinezëve. Ndërkohë, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu hodhi poshtë edhe një herë thirret në rritje për një armpushim në Gaza. Një armpushim do të ishte dorëzim për ne dhe fitore për Hamasin. E po, nuk do të ketë armpushim pa lirim të pengjeve tona, tha Netanyahu. Në anën tjetër, ish-kryeministri izraelit Ehud Barak paralajmëroi se mbështetja për Izraelin po zvoglohet, veçanërisht në vendet perëndimore, për shkak të vdekjeve të civileve në Gaza. Ehud Barak tha se retorika e zyrtarëve amerikan ka ndryshuar ditëve të fundit dhe janë shtuar thirret për një pauzë humanitare në konflikt.
Ne dhe të duhet të pranojmë kërkesat Amerikës në brenda 2-3 javëve të arshme, ndoshta edhe më shpejt, tha ish kryeministri. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak të martën ka përmbyllur vizitën e tij dy ditore në Kosovë, duke zhvilluar takime me përfaqësuesit e partive opozitare dhe me ambasadorët e akredituar në Kosovë, me të cilët ka biseduar për draft të statutin e Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, që u është prezantuar në fund të tetorit Prishtinës dhe Beogradit. Gjatë kësaj vizite, Lajçak nuk u takua me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti. Përderisa përfaqësuesit e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës kërkuan që të dinë më shumë hollësi rreth draft statutit dhe u ankuan se po mbahen në terr për shkak të mos prezantimit të dokumentit, lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës pretendoi se në takim opozitarëve u është prezantuar draft statuti dhe të njëjtin e kanë lexuar në tërësi. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz dhe 16 guvernatorët shtetëror kanë arritur pajtim për vendosjen e masave të reja më të rrepta për të frenuar numrin e madh të emigrantëve që po vinë në Gjermani. Scholz dhe guvernatorët shtetëror arritën kompromis mëngjesin e së martës për këtë çështje, e cila është bërë telash i madh politik për qeverinë dhe temë e nxehtë për shoqërinë. Masat e reja përfshin përshpejtimin e procedurave të azilit, kufizimin e përfitimeve për azil kërkuesit dhe shtimin e ndihmave financiare nga qeveria federale për shtetet dhe komunitetet lokale për të përballur me këtë fluks. Ministria e Mbrojtjes e Rusisë tha se e ka zmbrapsur një sulm ukrainas me dron në gatishullin e uzurpuar nga Moska, Krimea më 7 nëntor. 9 dron u shkatëruan dhe 8 të tjerë u interceptuan pranë bregdetit të Krimes në detin e zi, tha Ministria Ruse në një komunikat për media. Guvernatori i emruar nga Rusia në Svetastopol tha se 5 dron u rëzuan mbi këtë rajon. Në Svetastopol është vendosur flota detare e Rusisë. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë miru pafshim.